Të gjitha vendet e punës zaptuara në institucione shtetërore duke u deklaruar rreshëm në përkatësi tjetër etnike duhet të anulohen, paralajmëroi kryeministri Zaev. Ai tha se vet asnjëherë nuk do të manipulonte me të dhëna personale për të zënë një vend pune në emër të 20%-shit. Zaev tha se në çdo keq përdorim të tillë ka intervenuar për të korriguar, por në praktik ka shumë. Jo, unë jam Maqedonas dhe gjithmonë do të deklarohem si Maqedonas, nuk ka nevoj për kurfar manipulim të të dhënave, apo prononcim të rejshëm, sepse nëse kemi shqiptar që është prononcuar si Maqedonas apo Maqedonas që është deklaruar si shqiptar, apo nuk e di, turk si Roma, të herë kjo është mashtrim me të dhënat për të arritur një qëllim, që nën kupton, më herët apo më vonë do të vërtetohet, kudo që kam dëgjuar më njëherë kam intervenuar, kjo nuk guxon të keq përdoret, duhet të korrigjohet, duke u anuluar më njëherë. Tha Zoran Zaev, kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Deputetja e VMRO dëpëmënesë Gordana Siljanovska tha se duhet seriozisht të veprohet ndaj këtij fenomeni që do të ketë pasoja. Ajo tha se etnitetet duhet të jenë kriter plotësues, por jo bazik. Nëse kombi është bashkësi imaginare, se cili mund të deklarohet si të dojmë, atje edhe të ndryshoj përkatësin etnike, por deri në çfarë drejtë kanë arritur njerëzit, për të realizuar të drejtën e tyre të garantuar për punku si pas nenit nënë të kushtetutës të gjithë janë të barabartë, pavarësisht për katësisë etnike, ata duhet të ndërojnë statusin etnik formalisht për të realizuar këtë të drejtë, tha Gordana Siljanovska Davkova, deputete e VMRO dëpëmënes. Arbar Ademin nga Bashkimi Demokratik për Integrim Parti e cila më shumë se një dekadë është në pushtet, thotë se kjo çështje duhet të rregullohet me ligj. Unë mendoj se më tepër duhet punohet në gjetjen e zgjidhjeve ligjore, veçanërisht jo në kuadër të ligjit për mbrojtje dhe parandalim të diskriminimit, po edhe ligjeve të tjera me të cilët rregullohet themelimi, respektivisht krijimi i marrëdhënies punës dhe respektimi i përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, dhe se institucionet përkatëse shtetërore, qeverisë, përfshirë këtu edhe parlamentin do të ndërmarrin hapa konkrete. Pyetëm në Ministrinë e Shoqërisë Informatike dhe Administratës se cilat janë këto ndryshime ligjore, të cilat do të ndalonin këtë keqpërdorim, por Ministri Jeton Shakirin nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim nuk u përgjigj. Punësimet të vetë deklaruarve si shqiptar ditëve të fundit ka pasur edhe në disa institucione.